Ashtu që është dëshmoj që la ilahe illallah, ashtu dëshmoj që unë nuk kam baj me këtë fest. E kush do me kanë me mu prej muslimanve, lëtosh me mu e me ata që janë me neve, prej muslimanve. E kush nuk dan, nuk na takon ma shumë se sa mi u fol. Nga në musliman, janë 12 ajete në Kur'an, i ka thonë Allahu Azza wa Jall Muhammedet alayhi salam, pysin ty o Muhammed alayhi salam, por 12 në Kur'an. I pari, yes'alunaka anil ahilla, të pyesin ty o Muhammed alayhi salam për hanat e reja, qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj. Ato hanat e reja janë për përcaktimin e kohës njerëzve edhe për hajj në mënyrë të veçantë. Do me thanë, kalendari muslimanve nuk është kë, viti i ri i muslimanve nuk është kë, kjo është pas lindjes të Krishtit. Qartë kjo? A ka argument më të mirë? Kur ka folë Rasulullah alayhi salam, ka thënë, muji ka kështu. Sa i bjen këtu? 29. Ose muji ka kështu. Sa i bjen këtu? 30. Kështu ka thënë Muhamedi alayhi salam. E gjaja një hadith vetëm që ka thënë Muhamedi alayhi salam që muji ka 31 ditë, që shi kanë shumë muji prej kalendarit krishterëve, që bazën e ka të Firaoni. Gjaja veç një hadith vetëm. Lusëm Allahun Azza wa Jall më na ruaj. Do me thënë, kjo festë musliman nuk ka të bajë me muslimant. Nuk ka të bajë me muslimant. Ruju, ik mos shë Allahu subhanahu wa ta'ala. Shkom shifo ku të mojsh, ik pe atyhit, ku festoj njerëzit vitën e ri, ik, mos testo me njerëzit vitën e ri, ik, ku të mojsh, ik e mos rëmeta. E lusëm Allahun Azza wa Jall më na ruaj. Edhe njëherë thash, kjo nuk ke kur fas shpjegimi, kjo ke dëshmi për mu edhe ata që dojnë me kanë me mu sante për muslimanve që me që duart për njerëzve që e festojnë vitin e ri. Mi thonë jo, sante nuk jem me juve, bani që ka dani, sante nas jem me juve. E lusëm Allahun Azza wa Jall më na ruaj, e lusëm Allahun Azza wa Jall më na forcu, e lusëm Allahun Azza wa Jall më na bo për atyne që e dojmë Allahun, e dojmë Rasulin alayhi salam, e dojmë dinin e Allahut Azza wa Jall, e lusëm Allahun Azza wa Jall më na bo për atyne që punojmë për dinin e Allahut Azza wa Jall.